Për shëndritin të së dashur, unë jam Rino Čelo Peku me si lëndës së Gjrografis. Sot do t'jemi me lëndën e Gjrografis, klasa e 8. Njësia më simore është trajtimi i rezultateve të njësive të kaluara, pra të kemi për një përseritje. Pra rezultatet e të nëzënit për ju së si nëzënës nga kjo njësi janë të përçaktoj kufit Afrika dhe të regon përparsit e pozitës sësajn dhe kontinentëve të tjera të identifikoj elementet e përthuj shmeriz bregdetare dhe tërsit relevore të Afrikës, të dalon tipat klimatik të Afrikës dhe përshkrua ndalimet themelore në mes tyre dhe të analizon veqërit hidrografike të Afrikës. Tipi i orës mësimore është prapë përseritje. Do të fillem me pytje të cilat ju do t'i lezoni dhe do t'mundomi që bashkarisht t'ju epim përgjigje. Pra, pytja parë është emri Afrik don të thot. Pra, ju do t'a i gjeni se cila nga alternativat e më poshtme është përgjigje e pra, për emrin Afrik. Pra, kemi lindje djelit në A, përëndim i djelit në B, vend me diell është në C dhe lindja e largët në D. Pra ju duhet me kujdes të shikoni këto alternativa dhe të vendosni për cilën nga ato është versioni i sakt, pra përgjigja sakt për emërtimin e Afrikës. Dhe përgjigja sakt për këtë është pra emri Afrikë do të thotë vend me diell, pra vend i nxehtë. Kësh përgjigja e sakt për këtë pytje, vazhdoj me pytje në radhës. Për nga si përfaqja, Afrika është kontinenti me i madhë, kontinenti i katërt, kontinenti i tret, apo kontinenti i dytë. Pra, ne do të dim se sa është si përfaqja Afrikës, do të dim se sa është si përfaqja kontinenteve të tjera, për të dhënë përgjigje në këtë pyetje dhe ju po besoj që tash vetëm keni arritur të bëni krahasimet në mes të kontinenteve për të ardhur deri te përgjigjja e saktë në këtë pyetje dhe përgjigjja e saktë e kësaj pyetje është pra Afrika është për nga sipërfaqja kontinenti i dytë, dhe më thonë, pas kontinentit të Azizë. Pra, Afrika është kontinenti i dytë. Kalojm te pyetja radhës. Reliefit të lartë në Afrikë i takon 90% e sipërfaqes, 80% e sipërfaqes, 70% e sipërfaqes dhe në fund të 60% e sipërfaqes. Ne do ta dim se ë si bëhet ndarja e reliefit në Afrikë dhe pastaj të shofim se nga kjo ndarje sa përqind e këti reliefi e, i takon reliefi të lartë për katsisht maleve në Afrikë. Sa përqind e se përfaqës Afrikës pra i takon maleve. Dhe po besoj që përgjigja asak për këtë e, pyytje, keni arritur të gjeni ndoshtë ta edhe ju, besoj që po, dhe përgjigja asak për këtë është pra që reliefit e lartë, përkatsisht maleve, në Afrikë u takojnë rrëth 90% e si përfaqës e kontinentit Afrikan, që jep të kuptojmë që Afrika është një kontinent i cili ka shumë tërsirë levurët të ngritra përkatsisht male. E lëjën të pytja radhës për të parë se sa kini rritu të absorboni një rrit nga një sitë të kaluar më si more, dhe pytja thot, rëndit një zonat klimatike në Afrikë, duke filluar nga kuatori në veri dhe në jukë. Pra, ju, duhet të dini se si rëndit një zonat klimatike në Afrikë, duke pasur për basë pra kuatorin, dhe më thënë, në drejtim të verjut dhe në drejtim të jukëtë dhe po besoj që tash keni filluar të emërtoni em zonat të cilat vin si pas radhës nga kuatori drejt poleve, pra drejt verjut dhe drejt jugut, për të ardhur dhe të përgjigja e sakt e kësaj pytje. Dhe përgjigja e sakt për këtë pytje është që zonat klimatike në Afrikë nga ekuatori, pra kemi zonën e klimës ekuatoriale që është ajo baza, fillimi, zona e parë ku do të fillon që është edhe zonë e vetme, në më thënë e kuadrë të klimës a Afrikës, për të vazhduar në veri me zonën e klimës super-ekuatoriale e që e njëta përseritet edhe në jukë, për të vazhduar me zonë e klimës tropikale në veri dhe po njëta dhe në jug, dhe në fund kemi zonën e klimës subtropikale që është në veri dhe në jug. Pra, shufim që kontinenti Afrikës del të ketë 7 zona klimatike, në thënë të cilat paracitën të përseritura pre ekuatorit, pra tri paracitën të përseritura pre ekuatorit në drejtim të verë dhe jugët dhe një është e veçantë pra zona klimës ekuatoriale. Pyetja radhës sot që renditni zonat e bimësisë në kontinentin e Afrikës sipas brezave të nxehtësisë. Pra, duhet të renditim zonat e bimësisë apo të vegetacionit duke u bazuar në brezat e nxehtësisë. Ktu na ndihmon e përgjigja nga pyetja paraprake, pasi që lidhshmëria ekziston shumë e madhe në mes të zonave klimatike dhe zonave vegetative në kontinentin e Afrikës dhe për të ardhur të përgjigja saktë kësaj pyetje, domethënë atëherë e zbulojmë që zonat e bimësisë i përgjigjen pothuajse identik zonave të klimës në kontinentin afrikan, duke u përsëritur pra prej zonës së pyjeve ekuatoriale për katësisht zonës së e pyve të pashkelër ose gjunglave si njët, në veri dhe një ju kemi përseritjen e zonës e savaneve, Pas taj, po njeta përseritet zona së të përshkretinore në veri dhe zona së të përshkretinore në jug, dhe në fundë kemi zonën e bimësis subtropikale, e cila prapë përseritet në veri dhe në jug të kontinentit të, të Afrikës. Pra kemi këto zonat të bimësis të cilat përthoj se janë identike dhe kanë një lidhëshmerit e drejt për drejt me e, zonat e klimatike në kontinentin e Afrikës. Pa që dojmë të pyjtja radhës, thot, ndani lumejt e Afrikës si pas pelgjëve ujore që u takojnë, e që ju fillëmish do të dine se cilët janë lumejt e Afrikës, dhe pas taj këtë një pelgjët ujore që u takojnë i kemi paracitur këtu, në mënyrë që ju të keni me letë dhe të vlerësoni, të ndani lumejt, se cilët lumejt e Afrikës cilit pëll ku i takojnë. Pra, këtu i kemi realisht tri pëll ujore, pëll ku joqanit Atlantik, pëll ku joqanit Indian dhe pëll ku i detit me dhe ju do të që lumejt Afrikës të cilet janë do të ndajmë në bas të këtyre pëllgjeve në të cilin ata, ata pra rjedhin, e që e, ju tani vetëm keni filluar ti ndani, dhe më thënë, lumejt se cili lumë ku derdhët, përka që cili të pelgjit akon, për të ardhur dherit të përgjigja e sakt e kësaj pytje, e që përgjigja sakt është pra pelgu të oqanit Atlantikit akon lumejt Kongo, Niger, Orangi dhe Senegali. Pra, është e, i cili ka më të malë të lumejve, në krasime pelgjit e tjera, pra, Nërsa pëllgë të oqanit indiani të akojnë vetëm dy lumej, lumi zambezi dhe limpopo. Dhe pëllgë i detit me zdi, në këtë rast është pëllgë i cili ka vetëm lumin nil i cili është lumi me i math i Afrikës. Pra kjo është përgjigja e sakt e kësaj pytje, për të vazhdoar me përgjigjën e radhës, Pyqen radhës sot lidhëni me shigjet Afrikën me detet dhe oqanet me të cilat mdat nga kontinentet të tjera. Më thënë, duhet të lidhë me shigjet kontinentin Afrikës me oqanet dhe me detet të cilin atë ndajnë nga kontinentet e tjera për të ardhur të përgjigjet e sakta. Dhe më thënë, ta dim se shembul, Afrika, përmes oqanit indian, lidhët ose ndahet në kontinentin e caktuar ose kontinentin tjetër. Dhe ideja është që ju t'i lidhën me shigjeta këtu duke u bazuar në një rrit e cila t'i kemi marrë nga njësit e kaluara mësi more. E që ju tash keni filluar vetëm t'i bëni këto lidhje, për të ardhur dyrë të përgjigja e sakt e kësaj pytje dhe ajo së qëfar kërkon, kjo pytje është që përgjigja e sakt në këtë pytje kemi pra Afrika për mes oqanit indian, oqanit indian është të që e ndan nga Azia dhe Australia. Afrika për mes detit mëzde, pra për, në, në, në detit mëzde e ndan nga Evropa, dhe Afrika për mes oqanit Atlantik, pa pra oqanit Atlantik e ndan nga kontinenti i Amerikës jugore dhe kontinenti i Amerikës veriore. Kjo është pra për gjithja e sakt e kësaj, e kësaj pyetje. Kalem dhe pyetja radhës, dhe të lidhë me shëgjet Afriken dhe tërësit relivore për bërësit të saj. Këtë rast, duhet që ne të lidhë me shëgjet, Afriken dhe tërsi të rësit relivore të sajt të cilat e kemi paracitur këtu, e që janë malet, rafshnaltat dhe shkretirat, dhe në grupin e tret kemi paracitur se cila të dhe më thënë tërsi të rësitë të cilat u takojnë pra me emrat të tyre të cilat i kanë. Këtë rast ju duhet që përmes që gjetave ti lidhëm e, Afriken, me të rësitë caktuar relivurit dhe njësi të relivore për kasi, që për kace në këtyre tërsive. Në këtë rast, vazhdem për të ardhët të përgjigja sakt, kemi e, malet e Afrikës, pra përmendim që janë malet e Atlasit dhe malet Kilimanjaro, që është një kosishtë dhe mali me lartë në Afrikë, pas të kemi rafshnaltat në Afrikë që është rafshnalta liqenore dhe rafshnalta jugo-afrikane, Dhe në fund të kemi shkret e tirat të Afrikës, ku kemi shkret e Kalaharit dhe shkret e Saharës. Pra, kjo është përgjigja e sakt e dhenë për këtë pyetje. Kalem të pyetja e radhës. Pyetja thotë, të regoni cilat nga fjalit e dhena janë të sakta ose të pasakta. Afrika është në dy gjërësi dhe gjatësi geografike. Ullëcirat në Afrikë zënë vetëm 50% të teritorit saj. Shkretira Saharës përfshin një dhe të retën e superfaqës sa Afrikës. Sasia më madhe reshjeve në Afrikë bie në zonën tropike. Liceni me i madhë në superfaqë në Afrikë është Viktoria. Pra, ju duhet të lexoni gjitha këto fjalim dhe të vendosni për saktësinë ose pasaktësinë e tyre në bazë të njohurive të juaja të marra nga mësimet e kaluara. Dhe përgjigjet e sakta, po besoj që keni filluar të jepni ti vendosni se cila është e sakta dhe cila e pasaktë. Dhe përgjigja e saktë e kësaj pyetje është Afrika shtrihet në dy gjërsi dhe gjatësi gjeografike, pra është e sakt. Ultësirat në Afrikë zënë vetëm 50% e territorit e saj është e pasakt, pasë që ultësirat zën shumë më pak në Afrikë. Shkretira Saharës në Afrikë përfshin një të tretën e si përfaqës e saj është e sakt. Sasia më e madhe e rreshive në Afrikë bie në zonën tropike, është pasakt, pasi sasia më e madhe bie në zonën ekuatoriale. Dhe liçeni më i madh me sipërfaqen e Afrikës Viktoria është, është përgjigje e sakt. Kalojmë te pyetja e radhës. Fot prap tregoni cilat nga fjalitë dhëna janë të sakta dhe të pasakta do të lexojmë fjalit dhe pastaj të vendosim për saktësinë ose pas saktësinë e tyre. Lartësia e satarit të Afrikës është 1000 metra më me lart 1000 metra, pra më me lart se sa e Azis. Afrika e ullët përfshin pjesën përndimore dhe veriore të kontinentit. Tanganika është liqeni me thellë në Afrikë. Kongo është lumi me gjatë në Afrikë. Dhe fjallia fundit të është i vara viktoris në në lumin një gjerë. Pra këto e në fjallit të dhana, dhe ju në basë të një rive të juja ta rritra dhe ta shtu të jep një përgjigje së cila nga to janë të sakta dhe cila të pasakta dhe rezultatet për këtë pjesë për këto fjali pra janë kështu Lartësia mesatare e Afrikës është 1000 metra, më e lartë se Azisë është pa sakt, parë se lartësia mesatare në Afrikë është do të thënë më vogël se sa e Azisë, është rreth 750 metra. Afrika ulet përfshin pjesën perëndimore për dhe veriore të kontinentit është përgjigje sakt. Tanganyika është liçeni më i thellë në Afrikë gjithashtu është përgjigje e saktë. Kongo është lumi më i gjatë në Afrikë, është përgjigje pa saktë, pasi që lumi më i gjatë në Afrikë është lumi Nil. Dhe kemi në fund ujvara viktorisë ndodhet në lumi Niger, është pa saktë pasi që Vivara Viktorisë ndodhët në lumin, lumin Zambezi, pra. Pra në të dashur, kjo ishte e gjitha që kemi pregaditur për këtë njësimë simore, dhe në takimin ton të radhës, mirë pafshë.